Edira ma ka flame nuk bëhet më. Ky është lajmi i madh që ajdutët e mdhenjë kanë shpërndarë në çdo vrimiu. Ku je fshehur o figur, dil nga vrima e miut, mjaulli Ervin Saliani. E ku tjetër veç se në parlament kërkohet kapet mat Edira ma. Saliani dhe skuadra e tij nuk e gjejnë dot jashtë parlamentit, se u dalin Spaku dhe shqiptarët në rrugë. Ku je futur o babale, po të kërkojmë në çdo vrimiu, duhet të shkosh në burg. Gjan Siloj, në vrim të miut nuk është vetëm babloku, por të gjithë, edhe nga presidenca keq. Po amerikanët ku janë? Ç'bëjnë? Ku ne e ku ju, këtyre anëve, sa mendohet i zgjuar i budallaj i ka mbaruar punët. Ervin Saliani mbyll veshët të mos dëgjoj thirrjen ku je o babale dhe ngre zërin në kupë të qellit ku je bablok në cilën vrim miu je futur. Të tjerët sillen e mbështillen rreth gënjeshtrës, rama ka flame, nuk bëhet më.